Debatet të shumta të brendshme rrethua ndërhyrjen e policisë së shtetit në kampin opozitës iraniane në Manc të Durrësit, ku janë strehuar rreth 3000 pjesëtar të saj, 15 efektiv dhe 21 antar të organizatës së Mujahedinëve të popullit Irakit u lënduan gjatë konfortimeve aty. Lidhur me këtë aksion reagoi dhe Departamenti i Amerikan i Shtetit, i cili e konsideron të drejtë dhe legjitim aksionin policor. Policia e shtetit në Shqipëri na ka siguruar se të gjitha veprimet janë kryer në përputhje me ligjet në fuqi. Përfshirë mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të të gjithë personave në Shqipëri. Ne mbështesim të drejtën e qeverisë së Shqipërisë për të hetuar çdo veprimtari të mundshme të paligjshme brenda territorit të saj, thot Dash. Kontrollet u kryen me vendim të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe me urdhër të SPAK. Përfaqësuesit e Mujahedinëve thanë se një person ka humbur jetën si pasojë e përdorimit të gazit lotësielës nga policia. Por kjo u mohua nga shteti. Ministri i Brendshëm i Shqipërisë Bledi Qushi insiston se kjo vdekje nuk ka asnjë lidhje me veprimet e policisë, teksa tha se janë në pritje të ekspertizës mjekologjore për të përcaktuar shkaqet e vdekjes. Edhe pse autoritetet shqiptare u pajtuan në 2013-ën të pranonin këta pjesëtar të MEK, në kërkesë të Shteteve të Bashkuara, zëdhënësi Dashit nënvizoi se SBA-ja nuk ofron mbështetje apo trajnime për MEK-un dhe nuk kontribon në financimin e kësaj organizate, pjesëtarët e të cilës Irani konsideron terrorist. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur lidhur me deklaratën e dhënë nga emisari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar se tensionet në veri rrezikojnë të shndrohen në konflikt rajonal. Kurti ka thonë se duhet pyetur Escobari se përveç Kosovës dhe Serbisë për cila shtete të tjera e ka pasur fjalën kur ka përmendur konfliktin rajonal. Me një dozë të lehtëhumori ai ka thonë se për Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut nuk ka mërmendja, kurse për Shqipërinë ndoshta pas kërcënimit për ngrirje raportesh që kryeministri Edi Rama i ka bërë Serbisë. Por Kurti ka thonë se di shumë gjëra, por jo të gjitha dhe për këtë duhet pyetur Escobari se për cila shtete e ka pasur fjalën. Në veri është KFOR-i dhe policia e Kosovës, kurse përballë kemi strukturat ilegale të Serbisë. Është një konflikt i një republike demokratike me policinë me struktura kriminale të një shteti autokratik. Është një konflikt mes këtyre dyjave dhe besoj se në mes të këtyre dyjave nuk do të duhej të kishte zyrtar, diplomat, politikan të perëndimit demokratik që ka dilema se cila është ana e drejtë, ka deklaruar Kurti. Me të ardhurat që janë më të ulta në Europë, në raport me atë që prodhon ekonomia në një vit dhe çmimet që për pjesën më të madhe të produkteve janë sa një shtet më të pasura. Familjet shqiptare çojnë një pjesë të madhe të shpenzimeve të tyre për të ushqyer, në një tregues të varfërisë ekstreme. Të dhënat e fundit të Eurostat bëjnë të ditur se shpenzimet nominale për ushqim, si përqindje ndaj prodhimit të brendshëm bruto, ishte 31.2% në vitin 2022 nga 6.6% që është mesatarja e Bashkimit Evropian. Shifra është shumë e lartë se shteti i dytë pas nesh Mali i Zi me 22.5%, ndërsa edhe Kosova e ka këtë tregues në 18.1% në vitin 2020, që është shifra më e fundit e raportuar. Për bukën dhe drithrat, familjet shqiptare kanë shpenzime rekord në 4.3% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 1.2% që është mesatarja evropiane. Edhe për mishin shkojnë 6% të ardhurave që ekonomia qarkullon në një vit, ndërsa për familjet evropiane mjafton vetëm 1.5%. E njëjta tendencë edhe për qumshtin ndjathin e vezët, e 5.1% të prodhimit të brendshëm bruto në Shqipëri nga 1% në Europë. Rekordi mbahet për frutat e perimet me 11.9% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 1.5% që është mesatarja e Bashkimit Evropian. Sipas Eurostat, shpenzimet nominale për frymë për ushqim në vitin 2022 ishin 2000 euro, nga 1697 euro në 2021-shin, duke mos pasur në një diferencë të lartë me mesatarën e Bashkimit Evropian, për rreth 2300 eurosh. Ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu ka parlamentuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë se do të vlerësoheshin si të përfshira plotësisht në luftën ukrainase se nëse raketa Storm Shadow dhe HIMARS do të përdoreshin për të goditur objektivat në Rusi ose në krimin e pushtuar. Shoigu tha se ka informacione se ushtria ukrainase po planifikon të kryej sulme në territorin rus, përfshir këtu krimin me raketa HIMARS dhe Storm Shadow. Ai parlamentoi se Rusia do të reagojë duke vendosur si objektiv për sulme qendra vetëmtare në Ukrainë, për të cilat Daily Mail shkruan se objektivet do të jenë dhe objekte qeveritare. Aty ku shëndron dhe Volodymyr Zelensky. Sipas informacioneve tona, liderët e ushtrisë ukrainase po planifikojnë të nisin sulme në territorin e Federatës Ruse. Përdorimi i këtyre raketave jashtë zonës operacionit të posaçëm ushtarak do të nënkuptonte një përfshirje të plotë të SBA-s dhe Britanisë së Madhe në konflikt, tha ministri rus. Ndërkohë, kërcënimi i përdorimit të armëve bërthamore taktike nga Vladimir Putin është real. Këtë e konfirmon presidenti amerikan Joe Biden, i cili duke folur para një grupi donatorësh në Kaliforni, përmendi se këtë parlamentim e kishte lëshuar edhe përpara 2 viteve. Aktiviteti shërbimeve ka shënuar një rritje minimale në trumëjorin e parë të vitit, duke treguar indirekt për një tkurrje të konsumit, që ka ardhur si rrjedhloi shtrejtimit të çmimeve por edhe migracionit.
Nga dalsimi ka qenë i dukshëm për aktivitetin e hoteleve, e bareve e restorantave. Ndryshe nga viti kaluar kur këto dy aktivitete u rritën me ritme dyshifrore. Zgjerimi ishte minimal sidomos për baret, volumi i shitjeve të cilit u rrit me vetëm 1%. Edhe hotelet pavarësisht deklarimit në rritje të numrit të turistëve, raportuan rritjen e volum të shitjeve vetëm me 2.7%. Ndryshe në tremujorin e mëparshëm, ndryshimi vjetor kishte qenë dyshifror. Por tendenca ka qenë krejt e kundërta për agjencitë të udhëtimit, që pa rritje të volumit të shitjeve gati me 50%. Shqipëria këtë vit po përjeton një lulëzim turistik, por gjithsesi tre muaj të parë të vitit nuk e reflektuan këtë tendencë të aktiviteteve të hoteleve. Ministri Punëve të Jashtme të Maqedonisë së Veriut, Bojar Osmani, ka njoftuar se ka realizuar një bisedë telefonike me ministren e Punëve të Jashtme të Kosovës, Donika Gërvallën, dhe ministren e Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dacic, me të cilët ka diskutuar për situatën e tensionuar në veri të Kosovës. Ai ka potencuar se është e rëndësishme që Serbia të lirojë menjëherë policët e rrëmbyer nga forcat serbe. Në një postim në Twitter, Osmani, një herazi është edhe kryesuesi i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, ka thënë se është selbësore që palët të punojnë drejt paqes, teksa thekson nga dëshmëria e OSBE-s që të ndihmojnë sipas kërkesës. Kryetari i Këshillit Atlantik të Austrisë, Gafner Fellinger, duke folur në lidhje me situatën e krijuar në veri të Kosovës, tha se përmes tensioneve në komunat veriore Serbia po synon ta shpërdorojë vëmendjen nga mbështetja që po i ofron Rusisë. Krahas kësaj, Fellinger dënoi ashpërdhunën e shfaqur nga bandat kriminale serbe dhe planet e Pisa të Beogradit. Eksperti austriak nga ana tjetër mbështeti vendimet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit, duke thënë se fajtore për tensionet e krijuara në veri të vendit është lista serbe. Duke folur për rrëmbimin e tre policëve të Kosovës nga milicia serbe brenda kufirit administrativ të Kosovës, Fellinger tha se ai ishte skenari Vučić për të lëvizur ushtrinë serbe drejt lumit Tiber. Ajo ishte një përpjekje e qartë për të krijuar një arsye për luftë apo për të lëvizur ushtrinë serbe drejt lumit Tiber, por perëndimi ishte i vëmendshëm dhe nuk do ta lejojmë Serbinë të provokojë një luftë re ballkanike, tha ndër të tjera kryetari i Këshillit Atlantik të Austrisë. Ministri e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla ka komentuar deklaratat e emisarit amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në lidhje me entuziazmin e amerikanëve për të sjellë një njohje ndërkombëtare e Kosovës. Ajo ka thënë se edhe ashtu entuziazmi i shteteve për të njohur Kosovën ka rënë duke përmendur dhe specifikat pse po ndodh diçka e tillë. Në dy vitet e qeverisjes son nuk është se kanë parë entuziazëm nga partnerët për të sjellë njohje të reja. Jemi përpjekur me gjitha mënyrat dhe do të vazhdojmë me partnerët të gjejmë rrugë për të sjellë njohje të reja. Shefja e diplomacisë ka thënë se qytetarët nuk duhet të presin njohje nga pesë vendet e Bashkimit Evropian. Shefja e diplomacisë gjithashtu thotë se puna primare e disa aktorëve që drejtojnë dhe sigurinë e njohjeve të reja. Ajo madje tregoi se sot ka pasur një bisedë në lidhje me këtë drejtim pa dhënë detaje për shtetin që ka kontaktuar. Kryeministri i Malit të Zi Dritan Abazovic ka thënë se vendi i tij është i vetmi në Ballkanin Perëndimor që nuk ka çështje të hapura me askë në rajon dhe pasynime për të ndërhyrë në marrëdhënie të askujt. Ai ka ofruar mundësinë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që dialogu ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit të mbahet në Mal të Zi. Abazovic është shprehur se gjithashtu i ka bërë apel Kurti të mos hyjë në konflikt më të thellë me ndërkombëtarët dhe të përpiqet ta zgjidhë këtë çështje me dialog, duke shtuar se fokusi nuk duhet të devijohet nga ardhmja evropiane të gjithë rajonit. Por kur shohim se çfarë gjëra po ndodhin nuk mund të jemi të qetë. Nuk është mirë t'i kthehemi politikës së viteve 90. Kur shet disa skena ke ndjesinë se i ke parë më parë. Shpresoj se arsyeja do të mbizotërojë, ka deklaruar Dritan Abazovic. Dušan Janjić, drejtori i Forumit për Marrëdhënie Etnike në Beograd, ka deklaruar se kthimi serbëve të Veriut në institucionet e Kosovës tashmë nuk është i thjeshtë, sepse qeveria në Prishtinë nuk lejon që një gjë e tillë të bëhet me pult, pa u zbatuar procedurat ligjore, të cilat marrin kohë. Në këtë pikë, thot ai, Vučić mund të ndërmarrë hapa të tjerë në veri të Kosovës. Unë mendoj se serbët në veri do dalin me një deklarat me të cilën do të shpallin diçka. Fillimisht do të deklarojnë se nuk ka vdekur Këshilli Kombëtar Serb, si dhe do të reaktivizojnë institucionet paralele, të cilat i kanë shpërbërë që në vitin 2015, kohë kur prej qeverisë atërshme të Kosovës u premtua krijimi i asociacionit dhe shkrirja e institucioneve paralele ishte kusht i Prishtinës zyrtare, deklaroi Janjić. Këshilli Kombëtar në Serbi ka filluar të funksionojë qysh nga periudha e pas luftës në Kosovë dhe qëllimi i saj ka qenë mbrojtja e interesave të serbëve. Ky këshill përbëhej nga politikanë dhe aktivistë të ndryshëm nga komuniteti serb në Kosovë. Që nga viti 2015, kur u formua lista serbe, partia më e madhe e serbëve të Kosovës, e cila ka mbështetjen e Beogradit zyrtar, puna e këtij këshilli u pasivizua. Emisari i SBE-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka folur për situatën në veri të Republikës së Kosovës. Ai ka thënë se Washingtoni zyrtar është shumë i shqetësuar pasi ajo që po ndodh në veri
ka potencial për të shëndruar në një konfrontim rajonal. Prandaj ne po mbështesim shumë përpjekje evropiane. Aspiratat e vendeve janë për të bërë pjesë e Evropës si përkras kryesor të Kosovës. Ne duam të shohim pjesë të NATO-s dhe BE-s, ka theksuar Escobar. Në intervistën e dhënë ka qenë i pranishëm dhe emisari europian Miroslav Lajçak, i cili është shprehur se fakti që janë në një intervistë të tillë bashkë tregon se Washingtoni dhe Bruxelles janë bashkë dhe për çështjen e Kosovës-Serbi. Jam në SBA për të pasur një seri takimesh me partnerët këtu, sepse situata është mjaft kritike dhe kemi nevojë për të diskutuar hapat e radhës. Situata është e tensionuar, s'kam se fshe, ka deklaruar Lajçak. Shefja diplomacisë kosovare, Donika Gërvala-Zhvarc, në një konferencë për media, është pyetur lidhur me masat ndëshkuese të Bashkimit Evropian dhe nëse Kosova ka marrë në një shkresë zyrtare lidhur me këto masa. Gërvala ka thënë se deri tani s'ka asnjë letër, por tha se ka informacione që mes shteteve antare të BE-s ka diskutime dhe se në momentin që do të ketë një shkresë zyrtare do të njoftoj publikun. Përsa i përket masave ndëshkuese të BE-s, s'kemi marrë asnjë letër, asnjë dokument. E di që ka shumë gjëra për të cilat po diskutohet. Ka diskutim mes partnerve se cila është rruga e duhur dhe kur do të duhej të merreshin masa dhe se si do të dukeshin ato masa apo nëse do të duhej. Nuk ka një qëndrim të gjithë partnerve se si do të duhej të trajtojë Kosova në këtë fazë, ka deklaruar Gërvala. Rëmbimi i tre policëve të Kosovës javën e kaluar i dha një shkënditur e zjarrit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Lirimin e tyre ka kërkuar dhe kryetaria e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi Sonja Biserko, e cila ka deklaruar se në bazë të disa burimeve policët e Kosovës do të lirohen nga Beogradi gjatë kësaj jave. Të dyja palët kanë interpretime të ndryshme se si ndodhi arrestimi i tyre. Departamenti i Shtetit kërkoi lirimin imenjëhershëm, duke pasur parasysh shkallën e tensioneve mes dy palëve. Beogradi do të duhet të bënte këtë më një herë pas një diskutim dhe pa veprime hetimore, ka deklaruar Biserko, e cila ka shtuar se për këtë Aleksandar Vučić do të vendos kushte. Vučić me siguri do ta kushtozojë lirimin e tyre me lirimin e tre serbëve të arrestuar nga policia e Kosovës, ka theksuar Sonja Biserko. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë se nuk do të shkojë në Bruksel që të flasë me kryeministrin Albin Kurti, pa u liruar të gjithë serbët e arrestuar në veri të Kosovës. Edhe pse emisarët e SBA-s dhe BE-s, Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak, paralajmëruan pasoja për cilin do palë që refuzon një takim të nivelit të lartë, Vučić duket i vendosur për të përgjigjur negativisht thirrjes e kryediplomatit europian Josep Borrell. Lajçak tha se takimi për menaxhimin e krizave në Bruksel do të mbahet pavarësisht deklaratave të liderëve të dyja vendeve. Nëse do të refuzohet takimi, do të ketë pasoja serioze dhe negative, tha ai në një debat të zhvilluar nga Këshilli i Atlantikut në Washington, ku pjesëmarrës ishte dhe i dërguar amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Lajçak shtoi se takimi do të mbahet shumë shpejt dhe do të fokusohet vetëm në menaxhimin e krizës aktuale. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shpreh në një konferencë për media se është i gatshëm të shkonte në takimin e radhës në Bruksel. Dušan Janjić, drejtori i Forumit për Marrëdhënie Ndëretnike në Beograd, vlerëson se serbët nuk mund të formojnë një anshëm asociacionin pa një dekret të qeverisë Kosovës, dhe se të gjitha marrëveshjet e arritura qoftë në Bruksel dhe qoftë në Ohr nuk e parashojnë ndryshe. Sipas këtij, deklaratat e presidentit Vučić se serbët do të ndërmarrin hapat e tyre në rrugën drejt lirisë në ditën kur do shënohet festa e Shënvitit, më 28 qershor, është vetëm shfrytëzim politik i mitologjisë për retorik nacionaliste. Ai tha se shfrytëzimin politik i kësaj mitologjie e kishte bërë më herët edhe ish lideri serb i dy dekadave të fundit të shekullit kaluar, Slobodan Milošević, më 28 qershor të vitit 1989 në Gazemistan për hegemonizimin e serbëve në ish Jugosllavi. Më pas nisën luftrat e përgjakshme në ish hapësirën e atij shteti, të cilat brenda një dekade rezultuan me shpërbërjen e tij. Janjić theksoi se nuk ka informacion nëse serbët në veri të Kosovës do të shpallin një anshëm formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, por si thot ai, nëse e bëjnë këtë, do të ishte një gabim shumë i madh. Miroslav Lajçak, ndërmjetësues i dialogut Kosovë-Serbi që përfaqëson Bashkimin Evropian, ka thënë se hapin e parë për shtensionimin e situatës në veri duhet ta bëjë Kosova. Ai insistoi se shtensionimi duhet të nisë nga largimi i kryetarëve të zgjedhur shqiptar që u futën në fund të majit në objektet komunale të Leposavicit, Zveçanit dhe Zubim Potokut. Hapi i parë duhet të bëhet nga Kosova, që do të thotë të thuhet kryetarëve që të punojnë nga zyra alternative. Pastaj hapi tjetër duhet të vijë nga Serbia,
ka thënë Lajçak në një intervistë. Mëtej ai ka shtuar se nëse Serbia nuk bën detyrat e saj, atëherë reagimi ndaj saj do të jetë i njëjtë si ndaj Kosovës. Emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se s'ka fat për mbajtjen e zgjidhjeve të parakoshme për katër komunat në veri të Kosovës. Megjithatë, shprehur se Bashkimi Evropian po bën thirrje që ato të zhvillohen sa më shpejt. Ai ka përmendur procedurat ligjore për të shkuar deri te zgjidhjet e reja dhe tha se askush nuk kërkon që të tejkalohen kornizat kushtetuese të Kosovës, por theksoi se për këtë duhet vullnet politik. Dhe sipas emisarit slovak, në Kosovë deri tani s'kan parë vullnet politik për zgjidhjet parakoshme. S'ka fat për zgjedhjet, gjithçka varet nga vullneti politik, por ne bëjmë thirrje që të mbahen më një herë. Ka procedura kushtetuese që duhet të ndiqen qytetarët të doriqen. Askush nuk dëshiron të shtyjë një zgjedhje as kornizës kushtetuese të Kosovës, por deri tani s'kemi parë vullnet politik. Për zgjedhjet parakoshme ka deklaruar Lajçak.